pyet Lidhjen Rajonale të Mitrovicës se ku përshkrimi pse jemi të pyet Lidhjen Rajonale, çka është i ose më shumë muaj. Ne tash i kemi dy kategori në email. Që po më kryer kontroll tani lejtohet. Profesionist. Është një progres shumë i madh në sistemin e reformimit digjital të vorave dhe në përgjithësi të aktivitetit klubeve, dhe unë mendoj që kjo është një platformë shumë e mirë, e cila na shërben neve që si klube dhe na ndihmon jashtëzakonisht shumë që të na orientojë dhe të na lehtësoj punën që i kemi si administratë e klubit. Tash për gjitha klubet e Kosovës që bëjnë garat në gjitha ligat e Kosovës do t'i kemi databazën e saktë dhe shënimet e sakta për secilin futbollist, si nga aspekti i golave, si nga aspekti i asistimeve, gjitha tjera që na nevojiten ose minutazhës që kanë luajtur futbollistët, edhe kështu që kjo do të jetë një lehtësim në rekrutimin e futbollistëve ose talentave, qoftë të ri, qoftë ata profesionistë, për t'i angazhuar në klubet tona. Edhe në fund, edhe do të thotë Not only two possibility, loan or transfer from your Gjishon. Me këtë platformë fiton më shumë të futbolli kosovar. Me këtë rast shpreh në mënyrë të thellë për punën e kryetarit Agim Ademi. E falenderojmë edhe Federatën e Futbollit të Arabisë Saudite që ka shprehë dëshirën të na jep këtë program. Ky program është shumë, shumë i mirë. Është një program që do të na e zgjidhë shumë çështje që kanë qenë, si më thonë, mangta gjatë kampionatit. Gjithçka do të shkoj të sistemi online. Është edhe për federatën është më i mirë, po është edhe për klube, sidomos për klube është shumë profitabile. Mitrovicës, nëse ju e keni pyetje për lidhjen e zgjedhë prioritetin varësisht prej pyetjes.